Kam presione unë, jo, në forma nga më ndryshe, po një që më ndodhi praktike. E unë vajta në një restorant dhe nga buka atje. Edhe e mora me lëngun dhe ti, vura në gojë, unë shikoj një xham, një xham, këtu jemi serioz, xham, xham. Sa gjishti këtu, fal, gjishti këtu, po e prerë në mes, po si kishte xhami, kishte formën e Shqipërisë etnike. Jo. Pra të Zoti qofsha fal, beso. A, dhe Me kë e ke nerva? Jo, se kam, i kam me ata që pregatisin terrene të tilla. Po pra kush tu emrin o? Jo, emrin e dina, e marrin mesazhin, e marrin, e din mesazhin. E marr mesazhin, duke diskutuar shumë më të lartë. E din, e din. Foli, foli qartë, ja ku i ke, duke thuaj, thuaj tash. Jo, e di, e kupton ai, unë i përdora unë. E dini kush është? Po si se di unë, më çfarë? Si se di unë. Po thuaj pra. Jo, mo, jo. Përmenda ca emra këtu unë. Po thuaj. I thash, o Berisha, kujdes do të stemojnë, do ikësh ti më para nga mua.